Në konferencën shkencore e kultit të Adriatikut, të zhvilluar në Durrës me ekspertë arkeologjisë të shkollës franceze të Romës, por dhe arkeolog dhe historian të njohur nga Shqipëria, Kroacia, Franca, Italia dhe Slovenia, arkeologu i shquar shqiptar Neri Tanceka ka deklaruar se projekti Velierës ka zgjidhur çështjen e trafikut, por i ka bërë krahasjellëk torrës veneciane, e cila është tema e kulturës së këtij qyteti dhe simboli i bashkisë. Sipas tij, konsulenti arkeologjik i këtij projekti duhet nderuar me medaljen e artë të ignorantit. Ngritja Velierës është një akt më absurdantist që mund të ndodhi në Shqipëri, ka vijuar Ceka. Kjo është pjesë e sistemimit të qytetit Durrës, natyrisht krijon një lehtësi për lëvizjen e makinave, për komunikimin e publikut që vjen nga qendra për shkuar drejt portit peshkimit ose për shkuar pastaj drejt zonës po themi të restorante, unë mendoj që nga pikpamja arkitektonike është një zgjidhje e zgjuar. Nga pikpamja arkeologjike, domethënë është një punë e bërë pa mend, domethënë e bërë pa konsultim me specialistët. Unë nuk e di kush ka qenë konsulenti i këtij projekti nga pikpamja arkeologjike, pa i duhet cilësuar me medaljen e artë ignorantit, domethënë edhe nga ana tjetër edhe procedurat nuk janë respektuara sepse nuk është marrë një vendim i Këshillit Kombëtar të Restaurimit që përcakton distancat me cilat ndërtohen monumentet, nuk kam fjalën për nënkalimin, ai është prish në punë, është jashtë zonës mbrojtur, por ngritja e Velierës, po themi, është një aktet më obskurantiste që mund të ndodhë në Shqipëri. Do që të bësh një karshillëk me torren veneciane, që është e vitit 1500, që është shenja e lidhjes së Shqipërisë me Perëndimin, është lidhja me Venedikun, cili e mbajti deri në vitin 1501 si pjesë të Perëndimit në kohën e pushtimit Osman. Thënë ti bësh karshillëk. Këtë monument që është edhe simboli kryesor i sistemit të bashkisë së Durrësit, mendoj që jemi kthyer përsëri në periudhën otomane. Sheshi Velire për rreth një vit e gjysmë ka mbetur një gërmadhë hapur në zemër të Durrësit, në mes të portit dretar dhe torrës veneciane. Investimi prej 6 milion dollarësh është ndërprerë në mes dhe në fillim të sezonit turistik është pikërisht ky shesh gërmall i cili prezanton Durrësin 3000 vjeçar për çdo turist që hyn në portin e Durrësit.